Arti në zi ndahet nga jeta mjeshtri i madh shqiptar. Është ndar nga jeta në moshën 83 vjeç, një nga figurat më të spikatura të baletit, artisti merituar Albert Janku. Lajmin e ka bërë me dije në rrjetet sociale Teatri Kombëtar i Operës Baletit dhe Ansamblit Popullor. Teatri Kombëtar i Operës dhe Baletit shkruan se Albert Janku spikati me rolet në baletet kombëtare si atë të Jonus Brugës në baletin Bitë e Peshkatarit, të komisarit në baletin Fatosi Partizan, të Benit në rapsodin koreografike Historia një kënge, atë të Bektash Agës në baletin Halili dhe Ajria, të Don Markut në baletin Cuca e Maleve. Undërua me titullin artisti merituar edhe pse më moshë të thyer nuk u shkëput nga ky teatr, duke ndjekur me vëmendje çdo shfaqje që shvon në skenë. Nuk ka munguar kontributi i tij edhe në fushën e pedagogjisë si korepetitor, konsulent në mjaft balete, autor i shumë artikujve mbi baletin, portrete artistësh dhe monografish thuhet në njoftimin e Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit, njoftimi. Teatri Kombëtar i Operës dhe Baletit dhe Ansamblit Popullor me hidhërim të thellë mësoi për ndarjen nga jeta në moshën 83 vjeç të një prej figurave më të spikatura të baletit artistin e merituar Albert Janku, një ndër solistët e parë të baletit shqiptar i cili ka zënë një vend të rëndësishëm deri në jetën artistike dhe në skenën e Teatrit Operës dhe Baletit, një karrierë që nisi në vitin 1955 si kërcimtar dhe si solist i baletit dhe për 40 vite me radhë i dhuroi skenës shqiptare me 10 role. Spikasin rolet në baletet kombëtare si ato të Jonus Brugës në baletin Bitë e Peshkatarit, të komisarit në baletin Fatosi Partizan, të Benit në rapsodin koreografike Historia një kënge, ato të Bektash Agës në baletin Halili dhe Ajria, të Don Markut në baletin Cuca e Maleve. Në emër të drejtuesve dhe artistëve të Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit, ne i shprehim ngushëllimet familjes, miqve dhe kolegve të botës e baletit dhe të artit. U prefsh në paqe.